Krye parlamentari sërë Vladimir Orlish ka deklaruar se ka dalim në qëndrimin që e zyrtarve përëndimor lidhur me situatën në Kosovë. Gjegjësirë se zëri sërbis për dë gjotë për erë të parë dhe se është kryeministri Ministri Kosovë Salbin Kurti, a i që bo po shkakton probleme dhe po e prish drejt për drejt pachen. Për a i ka thonë se Serbia ka rritur të bëjt disa ndryshime dhe se tani mund të bisedoj me ata që nuk kanë dashur të dëgjojnë më parë, për të cilët që është e ja Kosovës është e mbyllur. Ata po nga dëgjojnë dhe e kuptojnë se në lidhje me Albin Kurtin kemi të drejtë, por nuk duan të apranojnë sepse projekti tyre është bebja tyre, ashtu që e drogosovë, dhe që natyrshëm janë anën e saj. Po dëgjojmë nga zyrtarë të bëjes Natos Shëbaas që Kurti duhet të andaloj këtë lojësielje, ku potencialisht i shtynë të gjithë në luft ka shtuar kryetari kovendi serbë.